E ma cilindritis un ka marrë Gjermani. Asu nëse ku marrë në Brezovic, jo marrë veç vet. Edhe shtu më knash palindritin. Jeto, jeto. Po na dëndë. Qëra, one nuk di me s'ki ju. Po, pire, o, fajnere! Pa vjet në vend turistik me lyp konak. A ma jep një ran? Pa pore! Qëtu për rima? Oh!